Të ndërruar xhamatli, kemi një lajm sa i përket xhamisë tonë, xhamisë Yahya Pasha, imami i xhamisë Hafiz Halili, i cili ka shërbyer në këtë xhami mbi 40 vjet, domthonë dikun afër gjysmë shekulli. Hafizi është pensionuar para disa viteve, afër, por se ka vazhduar kontributin vullnetar me shërbyer xhamisë. Mirë, po tani sot është domthonë sipas vendimit të tij dita e funit ku do të shërbejnë në këtë xhami. Andaj ne si xhami, si khatib, si këshill, jemi mirënjohës tepër shumë dhe falëndëruas për veprën e madhe të tina. Pra, të gjithë dhe njëfni Hafizin, të gjithë dhe njëfni punën e tina të vazhdushme, dallamin e tina, kontributin e tina, që nga koha e komunizmit, që nga koha e diktaturës, që nga koha e vështirësive, në çdo rrethant, në liri, në vështirësi, në shi, në bor, ju e kini një e zanin Allahu Ekber, Allahu Ekber, nga zani i tina, nga recitimi i tina. Andaj, do më dhanë, sot është dita përshëndetse me ta. Pra Hoxha Hafizi do të ashlon xhamien, nuk do të kontribon ma. Normal, Hoxha është gjithmonë i mirë se ardhur në xhami, kur do që është, ka paraprirjen dhe do të ketë vendin e vetë. Mirë, po është vendimi i tina që ajmo në këtë xhami, nuk do të kontribon dhe me këta, dhe me sot do të mbyll kapitullin mbi gjysëm shek, ndonë afër gjysëm shekulli, kontribut me të cilin za jemi rrit, me të cilin za jemi eduku, me të cilin za në ka thirë gjithmon me hije në gjennet, e me hije të Allahu të barek e vëtala, e me lezu Kur'an edhe me ubinë Allahu të barek e vëtala, e lusme Allahu që Allahu kontributin e tina tash problem me gjennet. E lusë për Allahun të bare kjo vëtara që Zotë të jep shëndet në dunja dhe rahmetin e akhirat. E lusë për Allahun të bare kjo vëtara që Allahun të ban irnak për neve, që të vazhdojna me disiplin, të vazhdojna me pun të mira, të vazhdojna duke respektu e Hafizin, imamin, hoxën, ta trashegojna ata të cilën ne e kanë lanë imamat e mdoj. Andaj ne si xhami kërkojmë për juve që t'ja bani halal çdo lloj mangësie, çdo lloj të metës që jemi njerëz, t'ja bani halal dhe ta lironi hoxhën prej çdo diçka që ka mundësi ju me kërkuar prej atij na borx. Andaj kjo ishte prej lajmeve të cilat neve normal se na mërzit dhe na shpresojmë që Allahu te bareke ve teala të vjen trashëgimtar të tjerë të cilët do ta zaventojnë punën e tina, si që ka bëhe Hafizi jon. E lusë për Allahun që Allahu t'ja ruan shëndetin, t'ja ruan imanin, t'ja shpërblim me të mirat e tina.